qarta, por e korrektuar për një ndarje të drejtë. Sa transparente kanë qenë gjitha këto komunikime, negociata, arritje për të shkuar në marrëveshje në Hagë? A ka publiku si shqiptarë ashtu edhe drejt? Jo çdo gjë mund të bëhet, jo çdo gjë mund të bëhet publike. Pse? Duhet jemi realist sepse jemi në fazë, me thënë, ka elemente negociatave apo të diskutimeve të cilat nuk mund t'jetë të hapura për publikun, kuptohet, por publiku duhet të di aq sa i takon që të krijohet besueshmëri e mjaftueshme që jemi në një proces të drejt dhe për një zgjidhje të drejt për të dyja palët. Por çështja që ndron që sot për shkak të mosdakordësive ose për shkak të vitit 2000, negociatave 2018, qeveria shqiptare e kuptoi që nuk mund të vej më në Hagë për të gjithë çështjen. Dhe kjo është arsyeja që qeveria shqiptare sot kërkon dakordsinë e qeverisë greke po? Që mos të vej për të gjithë çështjen në Hagë, po të vej vetëm për ato elemente të cilët nuk janë arritur të dakordsohen në vitin 2018. Po, me gjitha të, sa reale, nëse e marim vetëm të çështje, sikur se ju e thatë, kapiten, sa reale do t'ishte një fitore win-win në gjukatën e Hagës? Gjithmonë... Ose qëfar kushtesh duhet të përmbusheshin që të paktën të dyja shtetet të dalin... Ne duhet të arrim një marveshje para prake. Për të vajtëm në Hagë duhet të arrit një marveshje para prake. Dhe a mund të shmangaj Haga në fund ditës? Që quhet marveshje speciale. Ose marveshja e mos marveshjeve. Pra, ne duhet të arrim një marveshje... Që të zgjidhim që të zgjidhim dhe të qojmë në Hagë ato çështje të cilat nuk janë dakordsuar. Pse, sepse, në qofse ne do të qojmë të gjitha çështjet, atere mundet që ato çështje që janë dakordsuar të narëzohen në Hagë. Pra, pala greke i ka pranuar, po marim vijin e drejt bazë, që unë e përmënda. Në qofse neve do të qojmë në Hagë, do të qojmë në Hagë vijin e drejt bazë, 99% është që neve narëzohet vijin e drejt bazë në Hagë. Unë mund të japë vetëm rastin e Kenjas me Somalinë, kur gjykata ndërkombëtare e Hagës, edhe pse të dy vendet kishin miratuar për një kohë të gjatë vijat e tyre të drejta bazë, gjykata ndërkombëtare përpara se të bënte merrte vendimin për delimitimin e hapësirave detare të këtyre dy shteteve, i rrëzoi të dyja vijat bazë, si të Kenjas dhe të Somalisë. Pra, jemi në kushtet që në qoftë se neve do të çojmë vijnë e drejt bazë për diskutim, për gjykim, në gjykatën ndërkombëtare, me mundësia me madhe që ne të humbasim 20 km katror që në momentin e parë të humbjes të nënshkrimit të marrëveshjes. Derisa po thuhet që ka një tërheqje apo nuk po shkohet një hap më përpara, a duket se ka një ndërgjegjësim edhe më përkushtim ndaj gjithsej situate nga qeveria? Sot qeveria shqiptare e kuptoi që ka një ngërç në të gjithë historinë. Për më tepër që dhe kompania që u pagua 1.5 milion euro ka dhënë të njëjtin konkluzion. Pra të njëjtin konkluzion ka dhënë që në rast se ju do të çoni të gjithë çështjen në Hagë, rrezikoni të humbisni vijin e drejt bazë.